Që është pjekur momenti për të re. Po, është pjekur momenti, i ka ardhur koha dhe të jeni të bindur që kështu do të ndodhë. Kjo historia që nuk ka ndodhur, ashtu ndodhi për 45 vjet, nuk ra komunizmi. Këtu erdhi një ditë që ra. Për 32 vjet nuk ra tranzicioni, ka ardhur një ditë që unë besoj që do të bjerë. Gjithmonë vjen një ditë që merr fund këllëroku edhe Maksi. Pas çdo nate ka një agim të ri. Dhe mos e harroni, aty ku nata është më errët, aty nis të agoj djeli mjëzit rinë. Êshtë 2025-a kjo agimi ri? Këte ndajnë qytetarët. Ajo që dimu të them është që sot është majisur dhe është qelë buraj shumë sa pusetave të Tiranës po mban erë në për rrugë, është hapu rrugëve.